Mulliri i Valonit nga fshati Malësi e Re komunës së Prizrenit ka përmbyllur grumbullimin e grurit të së vjetme, edhe pse her pas here arrin edhe sasi të vonuara për dorëzim. Misin voci pronari Mullirit është i kënaqur me rendimentin e së vjetme, por shpreh brengosje për atë që e përcjell këtë kulturë strategjike në vend. Në regionin e Prizrenit, grumbullimi i grunit ka filluar qysh me datën 25 qershor. Para një jave veç është në përfundim. Ka ndonjë që ka lënë rezerva të shtëpia dhe bjen me sasi të vogla. Me kalu kemi kalu mirë, por i kemi disa faktorë të cilët e kanë zvogëluar prodhimin e grurit. Gruri si vjet ka qenë në një sasin rreth 30% më pak se vitin e kaluar dhe 2 vite më parë. Arsyet janë se fermerët janë ftohur nga mbjellja e grurit për arsye se lëvërdi ekonomike s'ka, financa s'ka. Kur flasim për lëvërdin, sigurisht ajo determinohet edhe me çmimin grumbullues. Një prej faktorëve kryesorë është çmimi grumbullues, i cili është mjaft i ulët, i cili nuk i pagun shpenzimet e bujkut gjatë vitit. Po, çmimi bujku ose ju edhe nuk mundeni ta diktoni sepse çmimi diktohet në nivele tjera. Çmimi nuk varet prej mullizve as prej kuperuzve. Çmimi është në nivel të Ballkanit, thuja, i njëjtë. Çmimi është mjaft i ulët saqë fermerët cilët majnë bakti, si kur që janë disa fermerë që më kanë dele, e blenë për dele grunin e ushqimit njerëzve. Dhe më thënë, dere aty ka ardhë situata? Dere aty ka ardhë situata që spaguhet, sa që fermeri bjen minimum 100 euro në minus nga çmimi i prodhimit. Kur flasim për grumbullimin, po thoni se ka përfunduar grumbullimi, po ka informacione që në për depot private ka ende grur të vitit kaluar? Ka, jo shumë, po ka. Në regionin e Prizrenit është sasia ma e vogël, por në regionin e Pejes, Klines, ka dhe pak më tepër. Pse po ndodhë kjo? Pse po ndodhë se kanë prit fermert me shit me shmim pak më të arsyshëm, edhe në fund të sezonës shmimi ka qenë po i njëti, rreth 150 euro për ton, edhe se ka levërdis meshit. Po, farrat që janë përdorë për mbjellje, kanë qenë të përzgjedhura, ka dhe pa kontroll? Janë të nivelit, ka dhe pa kontroll, po bujku fermeri po detyrohet me mjell farën jo cilësore, çka ku çmimit. Se në që se e blenë farën shumë shtrejt, e shetë grunin fund prodhimin final lirë, atëherë se fara e dritit gjithmonë është ma shtrejt se fara e se kilogrami i millit. Kilogrami i farës është më shtrejt se kilogrami i millit. Atëherës nuk pia vlen. Këtu është një prej aty në faktorëve. Do thotë ka nevojë të subvencionimeve jo vetëm për mbjellje, por për shumë elemente të procesit të mbjelljes. Procesit të mbjelljes edhe për të farnave. Bujku i jonë duhet subvencionohet. Për ndryshe, me këto kriterë do tjetë edhe kjo pak tokë e pa mbjellën. Gjemal Muqa e fermer nga Korisha e Prizrenit si vjet kishte mbjell 42 hektar me dritra. Rendimenti thotë se është mesatar, por nuk është i kënaqur me çmimin. Çmimi është i ullët, dhe me thonë 14-15 cent që si javlin edhe të punohet toka për atë çmim. Si vjetë fermerët kanë mjell një sasi shumë të vogël të si përfaqet e tokës, kështu që vetëm në fshatin tonë mungojnë afërsisht 150 hektar të mjellora me grumë. Nga viti i kaluar? Nga viti i kaluar. Dhe si pas jush, pse ndodhë kjo? Po, kjo ndodhë për shkak që fermerët janë të paknaqur me çmimin, nuk mund të imbulojnë shpenzimet e veta. Thjesht nuk mund të imbulojnë shpenzimet e veta. Ministria me ato mundësit e veta nga pak subvencionon fermerët. Keni marrë ato subvencionime?
Kanë qenë verifikim, ende nuk i kemi marrë ato subvencione, mirë po janë subvencione të vogla. Subvencione janë, është 150 euro për hektar. Na dëgjuam se ju keni pas edhe një fermë të baktisë, të gjedhave, po tani keni zvogëluar dukshëm numrin. Po, kam bajt edhe lopë qumështore, edhe viqa. Mirë po çmimi i ulët, subvencione jo të rregullta, ka bërë që ta mbylli tani kam vetëm 7 krerë prej 140 krerëve. Do shta vetëm për nevojat familjare? Vetëm për nevojat familjare. Po, qumshti, grumbullimi, ka qenë i organizuar, ushqimi për atë? Ushqimin e kemi bër pak me vështërsi, po ja kemi arrit. Mirë po çmimi i qumshit, ta marrëm shembull, një litër ujë kushton më shtrejt se një litër qumsht. Edhe kjo bën që shtallat të mbyllen, pej 500 e ca krerëve sa kanë qenë, mendoj 500 e ca krerë janë më pak lopë në fshatin Korish, në shtallat e fshatit Korish se viteve tjera. Nga ana tjetër, Avdyl Muçaj kishte grumbulluar afro 80 tonelat agrur, por nuk e ka dorëzuar në pikat e grumbullimit. Ai kishte një arsye mjaft, domethënë se. Si vjemi t'ju, e kemi rrujt krejt për ferm, për lup, se qmimi nuk po një arsyshëm. Ashtë të dhe i oral, e kemi rrujt ma mirë për lup. Viteve të tjera po. Që ashtë asje kemi pas? Po, diku në afërsisht, afër të dhe tonë. Po, a keni levërdi tani tër një rendiment që keni punu gjatë vitit të arruani për bakti? Po, ma mirë kam levërdi për me rrujt për bakti, se ta dorëzoj po bje shemëll me 15 cent, e kërunët i blej me 13 cent. Ma mirë kam levërdi të arrui kërunin aty, ose pa e këmë që akëm pasë, edhe mi avë qitë lovet mija, sa me arru me blej kërunët 13 cent. Kjo në arsivja. Sa keni fermën, qka keni kretë në fermë? Në fermë kam ofër 35 lopë që mështore, ka do me thonë për mështjera, po ofër se ishtë janë krejtë 80 krejtë. A levërdisë qmimi i qumshtit me qmimin e grurit që keni të temi sakrifiku për ushqim? Nuk ja levërdisë, po shka me po, po ta imponën. Kjo onë që po ta imponën, gjdo një sen ta imponën. Ta zonë shemëll, 1 liter qumsht, 30 cent, 250 ml uj, 25 cent. Ta shka me po, ma mirë, e ruj grunin, për lopë mija, si sa me e prunë me e dorëzu, jo që se kisha dorëzu, po ta imponën mundësia kjo qmimi 15 cent. Dhe shka që kur ti logarit farnat, plejun kimik, pesticidet, këto, atëherë, si ka, po ka fermer që ende kanë sësja të grurit nga viti ka luar? Po ka dhe tjerë që se kanë dorëzu, tu e pritë, ndo shta qmimi më së përritët, po ju, shpo që jetë ju. Me 60.000 tonelata kapacitetet depozituose dhe me një prodhim prej 600 tonelata milët brënda ditës, Emsilosi në Zërzë vazhdon të pri në sektorin e grumbullimit dhe të përpunimit të grurit. Edhe këtu vlerësimet lidhër me cilësinë dhe çmimin e grurit janë të ngjashme. Si çdo vit, edhe në këtë vit, si kompani, kemi pas përgatitjet e duhura sa i përket sezonës së grumbullimit, meqense jemi kompani që kemi kapacitetet mëdha, ne nuk fokusohemi edhe nuk jemi të kufizuar vetëm në një rreth të afërt këtu tek ne në regjionin jon, por në tër Kosovën. Shtrirja jon ka qenë, sidomos në këtë vit, një organizim ka qenë jashtëzakonisht i mirë, për shkak se përveç pikave grumbulluese që i kemi pas gjithë me vite,
me cilat kemi vazhdimisht kemi punu, në këtë vit kemi shtu, do të thonë përveç 34 pika më hershme, i kemi shtu edhe 7 pika tjera, edhe kemi arrit në një numër prej 41 pikave grumbulluese. Pika grumbulluese këto janë zakonisht serioze, me njerëz që kemi përzjedh, kemi punu do të thonë, se pikat grumbulluese zakonisht ne i përzjedhim edhe mbi bazat kredibilitetit personave që udhëhesin ato, po edhe mbi bazat të punëve të mëhershme që i kanë zhvilluar ata në këtë lami, kryesisht jonë kompani, cilat përveç produktit ton, grumbullojnë edhe qomësht, grumbullojnë edhe misër, ku ta dijon. Organizimi ka qenë i mirë në këtë vit, mund me thonë mburëm me organizimin, djemë tonë që i kemi pas të ngarkum për këtë qështje, kanë qenë në gjdo pikë si support, si, apo si përkraje e këtyre pikave grumbulluese, vazhdimisht kanë qenë mobil, në kuptimin që të japin atë kontributin e vetë, edhe për qenë aty kur negociohet me fermerin, për qenë aty për të jap atë sigurin që prapa ati asaj pike grumbulluese që ndronë një kompani si që është mësilosi. Po, me qëfar qmimi ju grumbulluat, sepse dhjetë nga vjen qmimi, si përcaktuat qmimi dhe sa mund të keni ju ndikim në atë qmimi, po si ishte qmimi si vjetë? Ta që në Kosovë është dhjetë, praktika është jo e të i tërgruri shitet, fillimisht. Një pjesë e fermerve preferojnë këmbimin, këmbimi është me një standard zakonshëm si gjithë mullit, ajo do me thonë zbatohet për çdo vjetë njëjtë, por sa përket blerje, sa përket qmimin, natyrisht se si kompani, po edhe si Kosovë, ne jemi dvezil për determinu, për qenë faktor determinu së qmimit, si do qoftë në këtë vit, në kemi për cilë kontinuitet publikimet e qmimeve, për fatë mirë ka shtetet të cilat vizitacioni është më i hershëm, kanë fillu kohërjet më herët se të ne, janë publiku qmimet më herët se të ne, edhe në sjedhja Berzës ka qenë për afërsisht si kurse vitit kalum, qmimi në Berzë i publiku më vazhdimisht të sillë prej 12 deri në 14 cent, varsisht prej shtetit, varsisht edhe pi produksioni, shtetit, ku ka pasi për produksion, ka pasi të shtashmim pak matë ullë. Ne si kompani i kemi marë si referente ato qmime, por natyrisht ne e dim se nëse nuk do ta grumbullonim grunin në Kosovë, ai grun do duhet importohej. Ai grun nëse të importohet ka kosto të tjera shtesë, siç është transporti. Andaj ne kur formojmë çmimin, kjo është praktik çdo vjet që e aplikojmë, kur formojmë çmimin, përveç çmimit berzës, si është ne i shtojmë edhe çmimin e transportit. Edhe realisht si vjet në mesatarë më me thonë që emsilosi ka grumbullu grur tash natyrisht në qenë se sezona ka zgjat 2-3 javë, kemi çmimin fillestar ka ecë prej 15 centëve deri në 17 centë kemi mbrit, do të thon vazhdimisht është ngrit. Po do gjithmonë kemi qenë mbi berz 2 centë. Mbi berz, mbi çmimin e berzës. Çmim relativisht i më thon i mirë, në kuptimin e asaj në krahasim me çmimet tjera se sa e shesin fermer të tjerë të shteteve tjera, por fatkesisht çmim që ndoshta për fermerin ton, nuk prap fermeri on nuk është i barabartë me fermerin e ndonjë vendi tjetër të regionit, por arsyena të tjera siç është për shemb subvencioni apo edhe për krahet tjera shtetënore. Andaj nuk mund të them se edhe pse kemi qenë me çmim jo vetëm ne, si kompani, po edhe kompani tjera që të kanë grumbullu grurë se natyrisht Kosovë ekzistojnë edhe mulli tjera, jashtëzakonisht serioze. Ne në Kosovë kemi qenë jashtëzakonisht solid në kuptimin e çmimit, kur kemi formu çmim, konvrejtë dhe konkurenca ka shku po njëjtë, por nuk të thotë që edhe femeri është i knaqë. Aty është problemi, po, aty është brenga jonë. Përshkak të cilësisë, si është, keni bërë analizat të Amerikës, çka problemi? Po, me qenë i sinqert, jem shumë kënaqur për kësaj për këtë cilësisë. Kjo ndoshta është edhe rezultat edhe i angazhimit shumë vjeçor edhe të surtorëve të kompanisë sonë, po edhe i angazhimit mund të më edhe të institucioneve, për arsye se po shpresoj që po vërehet që është të ndiku nga ana e Ministrisë Bujqësisë, mandej edhe të organeve të ndryshme lokale, drejtorateve të bujësore, ku ta diun, për përzjedhje mas pari të selektimin e farës, e pas taj edhe, po ashtu edhe në këshillë dhënjë saj për këtë plehrimit
apo ujitis, ku ta dim. Po, ne jemi të knasur sa i përket paritetit, si vjet mund thëm nga ka befasu qoftë gjendja e proteines, qoftë gjendja e glutenit, qoftë hektolitri, jarë zakonisht i mirë. Dhe të rendimenti mund të ketë, duhet të ketë përmirësim, rendimenti duhet të ketë përmirësim, për arsye se rendimenti ka qenë, mund të thëmë, një mesatare 3.5 deri në 5 tona në maksimum që i kemë mujtë me hasë, e bojën shumë në mendet rralla dhe i të pesri, më thëmë 5 tona në hektarë. Mundet toka Kosovës, mundet me një punë të mirë, me një trajtim të mirë të mjelurave, mundet me japë më tepër rendiment. Jo në rast e të izolume që i kemi të evidentume që i kemi pas edhe 8 hektarë. 8 tona në hektarë, ajo është një rezultat jashtëzakonisht i mirë, që do të dëshiroja të i kemë të gjithë fermerët. Por fermerët nga Korisha, në këto rrethana shfaqin e dilema para mbjelljeve vjeshtore. Tani, gruri tam është dorëzu dhe me ndohet sigurisht që prage kemi vjeshtën, duhet mbjellje të reja. Si shikoni ju vjeshtën e arshme? Unë tani jam në lërimin e toka, mirë po mendoj se do të lëroj më pak se vitin e kaluar. Nuk mund t'i mbuloj shpenzimet e mija me këto çmime. A ndikon në këto çmime dhe importi? Kemi import të dukshëm të grurit, të miellit? Po, sa kam dëgju që ka shumë maune që hin në Kosovë me grur, edhe kjo ndikon shumë të se do të përdoret një politik tjetër që desa hargjohet gruri që mbilët në arat e Kosovës të mbyllën importet. Për me mjell po jo në të sasi sa kemi mjell ma përpara, se nuk ha t'i avle, po shijet që nuk pjavlen. Nuk pjavlen, shmimi ullët, nafta shtajt, plenat kemi. Këto, allë atëherë, kur po vjen të finalja, këtu me dorëzu 15 cent, dëshprem. Kjo dëshprem. Kjo situatë me sipërfaqet e mbjella me grur, hapë shumë tema për atë se çka dhe si duhet vepruar që sipërfaqet me këtë kulturë strategjike të mos zvoglohen. Ju një kohë të gjatë jeni në këtë veprimtari dhe njehni mjaft mirë problematikën edhe të grumbullimit edhe të përpunimit. Çka duhet bërë? Cilat politika duhet ndryshuar? Politikat e bashkëpunimit me bujkun duhet ndryshuar edhe të tregut mbrendshëm me mbrojt tregun e vendit derisa ka grun vendor me më konë politika sukur Macedoni. Mas me pas drejtë edhe me importu prej jashtë Kosovës. Po subvencionet? Subvencionet janë shumë tulta edhe ato shumë me vënes përbohën edhe për tokat e parcelet e Kosovës janë shumë të vogla, nuk për më rrinë kriterin me kalu 2 hektarëshin. Edhe bërsh ata fermert individual që janë, ata s'kan kapacitete me më rrinë subvencionin. Edhe për jesin buqit familjarë që janë, për jesin pa o subvencionu. Si vetë u hape dhe një qashtje tjetër u zvoglën si përfaqet. Për vitë në vitë kemi pas shtim të si përfaqeve të mbjela me dritra, të ne si vetë kemi një ullje. Si e spekoni të? Po, realisht këto edhe u dashtë me cekë, sa e përket këti sezonit në që kemi vrejt, na e kemi vrejt që me gjithë rendimentin e mirë, solid që ka qenë për hektar, atë që ka jo, me gjithë kualitetin e mirë që ka jo, një dukuri që kemi vrejt është mbjell pak, nuk është mbjell si kurse në vitit para proke. Ato janë tash elementet ndryshme që ndikojnë, ne jemi dhe dishëm që edhe të gjithë kulturë bujësore ndikojnë viti para prak, ajo se sa o da fermeri i knaqu me vitin para prak, me rezultatet që i ka arrit, vendosë për vitin
në vijem se ç'do të bëj, a do të vazhdoj me atë kulturë apo do të ndroj kulturën apo do ta lër fare. Fatkesish disa dhe vendosin në fare. Na kem vrejt si vjet që ka pas, realisht na njohim shumë provus të mirë, solid që kanë për shkakun 200-300 hektar që i punojnë për çdo vjet. Tash të njëjtit kemi ka ndodhur që ndoshta gjysmën ose më pak se gjysmën e kanë pas të mbjellur, na kanë njoftuar që na nuk kemi atë sasinë e përhershme, nuk e kemi punu. Shqetësuese, shqetësuese për neve është, shqetësuese për faktin se në drejtim duhet tash thëm dhe politikat ndërtohen në aspektin edhe nga ona e qeverisë, edhe nga ona e vetë në ministrisë bujqësisë, inspekcë departamenteve të veçanta, edhe komunat në direktoratet të veçanta, duhet ndërtojnë politika në stimulimin e mbjedhjes kësaj kulturë, për arsye se është e rëndësishme strategjike të një vendit që ai vend të asiguroj bukën e vetë. Ne vlerësojmë, mendojmë që ndoshta këto Ministria e Bujqësisë në fund do të delme një publikim, për qenë se sezona është në përfundim e sipër, do të delme një publikim, po mendojmë që ajo e kora 2014 nuk ka jap rendimentin atësajo nevojat e konsumit në Kosovë, që do të thotë se jemi të mbarur prapë nga importi. Kjo është ajo, fatkesisht, më thëmë, ajo e keqja që për momentin e vazhdon të jetë, e që duhet në aspektin e zhvillimit politikave, strategjike, zhvillimit këti vendit, duhet me u punu, me u fokusu, edhe me u nxjerë projekte, cilat do të zbatohen, me arrit këtë qëllim. Përshka këse prapë, përdojnë, mendoj që është në aspektin strategjik, në aspektin, ta thëmë edhe ashtu, primarisht do është tjetë një shtetë, është ai shtetë që asiguron vetit bukën, e jo të përmëvarët për importit. Si përfundim, rendimenti si vjetën do tjetë në mesatarën e vitet të kaluara, por sasia e grumbulluar do tjetë dukshëm më e vogël, sepse kishim 14.000 hektar më pak dhe një sasi që fermeret kanë hezituar të dorëzojnë për shkak të çmimit më të ulët. Kjo do të kushtëzoj edhe importin e një sasie të caktuar të grurit me çmim dukshëm më të lartë se ai grumbulluos, sepse Kosova brenda vitit shpenzon afro 410.000 tonelata grur, ndërkohë që rendimenti i si vjetëm llogaritet se të plotësojë vetëm 60-70% të nevojave të vendit. Një temë mjaft e ndjeshme për diskutim para fillimit të mbjelljeve vjeshtore.